Po, na si femna ditë që jemi të forta, fiks fare, edhe e dyta, kur po bësh në nën, po bësh edhe më fort. Krejt kjo punë normal që duhet me konë shumë e fort emocionalisht për me mujtë me balafaqu komplet situatën që mundesh me pas në dorë, sepse e dim që zakonisht të familje që ka nevoj, momentin që ti shkon edhe i jep shpresë dhe po i tregon që on po e zgjidhi qëtë problem, ka emocionet ndryshme, ka lloj-lloj situata. Qysh arrin Agnesa me e balancu komplet që gjendjen emocionale se e di që je dhe non, mandej lyp për kushtime dhe fëmijët, mandej dush më këthy të shpia dhe sa arrin që ndoshta krejt të emocionet që ti i ke në punë, mandej kur shkon të shpia me gjithë një farë qëtësie shpirtrore. Është thuj se pa mundur që me i nalë, si me pull emocionet. Po, qysh arrin komplet me balancu që të gjendjen shpirtrore, mandej? Po, na si femna ditë që jemi të forta, fiks fare, edhe e dyta, kur po bësh në nën, po bësh edhe më fort. Unë kom pas fatin, unë e jom rritë pa prind, pa babën, edhe jo më rëzitë shumë, ka qenë e ramë për mu, kom qenë, veç saj kom më mbush 18 vjetë. Edhe momentin në tetor të 2017-ës kam hynë punë Islamik Relief Kosova, edhe kam pa raste që e kom harru, do më thonë e kom mbajt babën tem veç si munges, se e kom pa që fa raste kemi, që fa fëmijë të vegjel, edhe Islamik Relief Kosova është bo shtyllë, është bo shkas që une me ditë me menagju mërzin e prindit tem, edhe ja u kom besu edhe kom pa që pas ka ma keq se na, se të paktën unë nuk kom pas gjendë financiare, sigurata e tjerë, do më thonë ka mungu veç aj si prind, po jo si kur këta jetima që ne i kemi që e kanë ndash gjendën financiare, ndash kanë problem strehimin, që i përmena ma heret. Është e fështirë me menagju, është shumë sfiduse, se duhesh kur të shkojnë shpejt që po thutim si me pull me indalë, se kemi përshkushtu fëmiju tonë edhe e kom një vajzë një vjeqe gjysë që ajo është shumë është mbar, e vogël edhe si po e vogël edhe po e don kujdesin ton për to ti je gjithçka edhe dush mi harru. Po në njëjtën kohë kur shkoj shtëpi edhe kur të flesh, flaj e qet se e di që i kemi edhe ata përgjegjësi edhe rastet me cilat ne punojmë. Edhe është e menaxhueshme, është shumë sfiduese, po mundohem me menaxhu me përkrahjen e familjes, edhe një, si staf edhe si kolegë jemi shumë staf i mirë, mundohemi me respektu si organizat barazin gjinore, edhe jo rastisht jemi 60-70% e stafit jemi femna. Jemi shumë në këtë aspekt shumë mirë, e kështu që si po kjo tregon që jemi të forta edhe mundohemi me menaxhu edhe shumica femna vjen në teren non-stop. Kështu që edhe si organizat, jam bërë sebeb femna që është rritë dhe është bërë shumë e madhe, është sfiduese, po të fund ditës relaksohem kur e kuptoj që edhe kur i marrë mesajet ka shmira, po. Ke bërë diçka të mirë. Sa do edhe ndihesh keq, ndihesh fajtor se ata të falenderojnë, ty të shohin ty se ti e ndihmësi për ta, edhe ti e dera e fundit e tyre, se po e shohim sa po na përkra shteti, kështu që kanë mbetë në mëshirën e skemës sociale dhe mëshirën tonë të organizatave, me thonë drejtën, se ashtu po na thonë edhe po shihet puna, po në fund ditës relaksohesh me mesazhet e mira, me urimet që i merr nga ta, edhe e sheh që e ke shfletu një anë njerëzore tonën, edhe unë synoj edhe qëllimi jam është me konë model për vajzën time, në të ardhmen me pas ku me marë mësim, edhe të pak të në mu bo, si vetja vetë, po të pak të në me pas me ku po merë model, po që me konë shumë ba mirë se, me konë shumë zemër hapër se gjithë kemi nevoj për dikën. Si ata me paga, si ata pa paga, kemi nevoj që dikush me në hapë derën edhe me në zgjatë dorën. Agnesa, ku i merë një këto fonde, se krejtë të punë që i përmende, pa tjetër që kanë kosto shumë të naltë, ku që më bështetë? Qysh arrinim ja dalë që gjithë të familje me i strehu edhe me i kry krejt të projekte? Fal njerëzve, bamerës, fal donatorve që i kemi, që shrujtëzoj rasim i përshëndet shumë. Unë të thash që merë me projekte lokale, që financojnë lokalisht, do më thonë hapim kampanja në faqen tonë Facebook, gjithashtu në zyrën tonë në Prishtinë, ku gjendim vinë, dhurojnë donacione, shqiptartë janë dihet që janë bamerës, e kanë dëshmu. Edhe gjithashtu kemi zyret partnerit të Islamic Reliefit, janë Kanadë, Amerikë, Gjermani, Zvicër, kemi shumë projekte që ata i përkrojnë, janë milionshe, edhe qindra mira euro, kemi fabrikë të roba qepsis, cilën kemi hapë, gjendet në rrugën Bajram Kelmendit tek ne.